është një ndër serialet më të popularizuara që për më shumë se një dekadë ka mbajtur shqiptarët e lidhur për ekrani. Bëhet fjalë për serialin Turk më fal, i cili ka përfunduar edhe për publikun shqiptar pas 12 viteve. Dashuri, xhelozi, tradhti dhe gënjeshtra të shumta e veçuan çdo epizod të këtij seriali. Pjesë e tij ishin emrat më të njohur të kinematografisë turke, në mesin e tyre ishte edhe Gay Turgut, Sheyma Korkmaz, Ulviye Karaca, Mert Altınşık e shumë të tjerë. Në Turqi, ky serial kishte përfunduar në vitin 2018. Më fal po pasohet nga seriali tjetër Mos më braktis, i cili ka fituar me njerë një audiencë të madhe shqiptare. Por se sa do të zgjas, nuk dihet ende.